me 79 vota pro, 13 kundër, asnjë abstenim, miratohet projekt ligji për turizmin. Faleminderit për punën, për kontributin gjatë seancës sotme, gjatë gjithë sesioni. Ju urojmë pushime të mbara, të qetësohemi të gjithë, të reflektojmë dhe me energji të reja pozitive të fillojmë tënën e parë të shtatorit sesionin e ri. Në miratimin e ligjit për turizmin, parlamenti ka mbyllur punimet për këtë sesion e deputetët zyrtarisht kanë filluar pushimet e verës. Por seanca e fundit ndoqi traditën e seancave të gjata e plot debate. Për 5 orë me radhë, opozita e mazhuranca paraqitin argumentat pro e kundër ligjit të ri për turizmin. Të dy palët janë nisur në arsyetimin e tyre nga një pike përbashkët se vendit i mungon një strategji për zhvillimin e turizmit dhe një kuadër i plot ligjor. Por momenti ku dy kampet politike janë ndarë është drafti i qeverisë Rama. Pasi për demokratët, ky ligj nuk sjell asnjë të re dhe është klientelist, por socialistët nuk kanë qenë dakord, duke listuar edhe risitë e ligjit. Ligji nuk mund ta votoj, sepse është ligj buracaksh dhe burrecësh. Ligji nuk e votoj unë, sepse unë shoh në nenë tëra koçokokdhimën që nxit në ligj. Shoh resortin e tij turistik. Dëgjova edhe diskutime që abuzonin me të drejtat që merr X apo Y individ. Po. Ka shumë pak toka shtetërore për shkak të kazinos që keni bërë me toka shtetërore në Bregdet. Shumë pak. Ti qëmtosh nuk me zi i gjenë. E po, ato toka shtetërore do t'i jepen investitorve strategjik me 1 euro, me konkurim. Dhe konkurimin, metodologjin, regulat i vendos këshilli ministrave. Për te ligjit të turizmit, opozita ka ngritur gjatë seancës plenare dhe shqesimet që përcjell raporti i Departamentit të Shtetit i publikuar të hënën. Lexojeni pak. Në parlament do të ka deputet të denuar për vepër për trafikim prostitucioni. Raporti i sotshëm i Departamentit të Shtetit thotë se Shqipëria nuk plotëson asnjë standard minimalist në luftën kundër trafiqeve të qenieve njerëzore. Raporti më i mirë në 25 vjetë e fundit. Më i mirë që do të thotë problematik për trafikun e Shqipërisë. Do mlinim të flasim nesër. Kjo është seanca e fundit për këtë sesion, parlamenti pritet të rifillojë punimet të hënën e parë të muajit shtator.